Tashti ai nuk don që t'i ziret emri ndonjëherë me gojë, të më kuptosh. Jo. Kaq të lutem shumë, ecim përpara me këto që kemi, ça na jo, ndodhen. Jo, me buka një në që, po nuk e di, i gjallë është po mos. Jo, jo, ai është shumë i respektueshëm. Kur po- ke ardhur te maratona e këngës popullore, nga që unë të ndiqja në intervistat e tua. Mimoza këtu, dhe doja të vija të të flisja, dhe po ti je çik natyrë më e tërhequr në pamje të parë, domethënë, edhe nuk erdha. Flasim, Kam qenë që atëherë pas qerote që ta di. E di. Hajde Maja, se na erdhe. Po ti si na ike aq shpejt një? S'rezistova dot. U mërzite këtu ti, prandaj ike se s'e kuptova. Apo kishe E, nuk po e mbaja dot, ishte kështu. Ti si ishte shok. Ka qenë shumë e lodhshme. Nuk do rezistoj. Ju dëgjoni kur do vajza bukuroshe? Po, po. Nëse, do bëni sikur do dëgjoni të gjithë. Tani që po flasu do përqafoni ju.